Në teatrin e operas dhe baletit, u promovua libri Ramiz Kovaçi, një zë brillant dhe i papërsëritshëm. Sopranoja Ramona Tullumani, njëkohësisht edhe mbesa e artistit të popullit, baritonit Kovaçi, në fjalën e saj u shpreh se ky është një libër i cili veç figurës së tij mund të shërbejë edhe studentëve, të cilat duan të përfitojnë diçka nga teknika e tij. Kemi dashur që në fillim që të ishte një libër ku të lexoje brenda një dite dhe të merrnit vesh gjithçka mbi jetën e tij, mbi karrierën e tij. Jam marrë pak që të fusja pak nga pedagogjia e ti. A i kishte lënë shumë dorëshkrime dhe i vura në libër që të jenë ndim për shumë këngëtarë të ri, për shumë studentë të ri, që duan ndoshta të marrin diçka të vogël nga ajo teknike e mrekullueshme e gjyshit tim. E pranishme në këtë ceremoni, sopranoja Edit Mihali shprehu mirënjohje për këtë artist që si pasaj me talentin e pa diskutueshëm, me mjeshtërinë e lartë artistike u bë një ndër kolonat më të forta që mbajtën në këmbë teatrin e operas dhe baletit shqiptar. Ka qenë një shembull i jashtëzakonshëm për mua. Është një artist që nuk të shkulet lehtë nga mendja për kushtimin e tij, për dashurinë e tij për profesionin. Ai ka dhënë pa dashur ndoshta, ka dhënë një mësim dhe ka dhënë një shembull të jashtëzakonshëm që ndoshta nuk arrin ta kuptojnë ata që nuk e kanë njohur. Drejtori i Teatrit Operas dhe Baletit, Ilir Kërni, u shpreh se ky promovim vjen edhe në kuadër të 60-vjetorit të Teatrit Operas dhe Baletit dhe se promovime të tilla ky teatr do të vazhdojë të ketë edhe në të ardhmen. Në këtë kuadër të 60-vjetorit të kemi edhe këto aktivitete për gjigandët e skenës tonë. Natyrisht unë shoh këtu edhe të tjerë gjigandë, edhe shpresoj që këtë lloj tradite ta ndjekim dhe të promovojmë, si të thuash, gjithë vlerat më të mëdha që ka pasur teatri jon. Ramiz Kovaçi është solisti i parë i Teatrit Operas dhe Baletit me një karrierë brillante. Ai ka luajtur me nivele të larta të gjitha rolet e baritonit të repertorit shqiptar dhe atij botror, nga Zadeja, Gaçi, Harapi deri te Verdi, Rossini, Puccini e tjerë. Fituesi shumë çmimeve të mëdha si brenda ashtu edhe jashtë vendit. I janë akorduar medalje dhe tituj si artisti popullit, qytetar nderi i Krujës e të tjera.